Si ta dua Jezusin sot më shumë se sa dje? Ose do të ecni prapa ose do të ecni përpara, nuk mund të qëndroni në vend dhe prandaj do të mësojmë se si të bijem në dashuri me Jezusin dhe jo vetëm të qëndrojmë të dashuruar me Jezusin, por edhe të rritemi në dashurinë për Jezusin. Ta duash dhe të rritesh në dashurinë për Jezusin fillon me një dëshirë të zjarrt për ta njohur dhe për ta dashur atë më shumë se çdo gjë tjetër në jetë. Ekziston një fjali shumë e njohur që e përdorin shpesh fëmijët dhe prindërit e urrejnë. Cila është kjo? Unë u mërzita. Prindër, nuk do të merrem me këtë, por më lejoni t'ju jap një këshill falas për të temës së sotme. Duhet të keni gati një listë me detyra. Që sa herë që ata ju thonë u mërzita, mund t'i thoni bëj këto. Kjo do t'i mbajtë zënë me punë dhe do t'ju heq mërzin. Por e vërteta është se fëmijët nuk janë të vetmit që përjetojnë mërzi në jetë. Edhe të rriturit mërziten gjithashtu. Por puna me fëmijët është se për shkak se ata janë të çiltër, edhe më pak të frenuar, e shprehin këtë. Ata e tregojnë. Ata e thonë këtë. Të rriturit nga ana tjetër e maskojnë mërzinë e tyre. Shpesh herë të rriturit e shprehin mërzinë e tyre duke kaluar nga një gjë në një tjetër, nga një interes në një tjetër. Të rriturit e përballojnë mërzinë e tyre duke kërkuar përvoja të reja dhe emocionuese. Ju lutem më besoni kur ju them se ka të krishterë që në fakt mërziten me jetën e tyre të krishterë. E kam parë për gjatë viteve të shërbesës. Dhe mërzitjen e tyre e shprehin duke ndryshuar kish çdo disa vjet. Kërcejnë nga një seminar dhe konferencë te një shërbes e re dhe emocionuese. Ata vazhdojnë që të sillen vërdall nga një mësues i krishterë të tjetri. Ata janë duke kërkuar tendencën më të re, librin më të ri, personin më të ri, që do t'i ndihmojë të zgjidhin problemet e tyre. Më dëgjoni me kujdes, ju lutem. Ata nuk e kuptojnë se librat, predikuesit, mësuesit, seminaret dhe konferencat, edhe pse janë të dobishme, asnjëra prej tyre nuk mund të zgjidhë problemin. Ka vetëm një kur për mërzitjen shpirtërore, dhe kjo kur është të rritesh çdo ditë në dashuri për Jezu Krishtin. Çdo ditë. Kur po studioja letrën e parë, drejtuar kishës në Efes, ndërsa po përfshihesha në studimin e asaj kishe në Efes, vura re se ajo kishte diçka, vura re se ajo ishte një kishë aktive, ajo ishte një kishë shkëlqyer, por Jezusi kishte një gjë kundër tyre, që ata e kishin braktisur dashurinë e tyre të parë. Dashuria e tyre e parë për Jezusin ishte ftohur, cilat do që ishin në rrethanat aty. Ata po punonin, ata po shërbenin, ata po dëshmonin, ata ishin aktiv, ata po bënin gjithë gjërat e duhura. Por atë gjë që ata duheshin vërtet ta kishin, dashurinë e tyre për Jezusin e kishin lënë buzrrugës gjatë ecjes dhe jetës së tyre, sepse në jetën tuaj të krishterë, ose do të ecni prapa ose do të ecni përpara, nuk mund të qëndroni në vend. Kjo është arsyeja sepse do të mësojmë së bashku gjatë këtyre 6 mesazheve të ardhshme, do të mësojmë së bashku se si të ecim përpara në dashurinë tonë për Krishtin, si të bijem në dashuri me Jezusin, jo vetëm që të qëndrojmë të dashuruar me Jezusin, por që të rritemi në dashuri për Jezusin. Se si të zbulojmë çdo ditë, mënyra se si të bijem sërish në dashuri me Jezusin, si të bëhemi të flakt për Jezusin. Është një fakt i themeluar, se duke u rritur në dashurinë tonë për Jezusin, kjo jo vetëm që do të na mbajë të fortë pavarësisht rrethanave ku ndodhemi, por edhe do të na bëj efikas kudo që të shkojmë. Disa prej jush mbase thonë, Michael, pa prit pak, prit një minutë. Unë e dua Jezusin, unë e lexoj rregullisht Biblën, kam njohuri të mira të shkrimit, jam i dhënë pas doktrinës së saktë, madje mësoj përmendesh edhe vargje. E mrekullueshme, ju lutem. Mos ndaloni, shumë mirë. Problemi me kishën e Efesit
ishte se ajo kish po I bënte të gjitha këto. Dhe sërish Jezusi I thot, por kam diçka kundër teje, sepse dashurin tënde, të parën e le, e humbe, e shuajte atë dashuri. Të tjerë mund të thonë, po e di Michael, ti nuk e kupton, më intereson një jetë më e thellë, një jetë që ndryshon, më intereson një jetë fitimtare, më intereson një thirrje që rritet, më intereson një qëllim më I lartë. Fantastike, e mrekullueshme. Nuk e kam fjalën për këtë. Në fakt ka emra shërbesash që kanë ardhur dhe kanë ikur, disa prej tyre ekzistojnë ende. Sa do të mrekullueshme që janë këto, por nuk e kam fjalën për këtë. Nuk është kjo ajo për të cilën do të flas gjatë këtyre mesazheve në vazhdim. Njohuritë e shumta të Biblës nuk duhet të jenë qëllimi ynë përfundimtar. Shërimi nga kujtimet e problemeve të shkuara nuk duhet të jetë qëllimi ynë përfundimtar. Këto janë produkte. Prandaj pyetja është kjo: si mund ta dua Jezusin sot më shumë se sa dje? Si ta dua Jezusin më plotësisht sot se sa dje? Si ta dua Jezusin në mënyrë më intime sot se sa dje? Si ta dua Jezusin në mënyrë më të veçantë sot se sa dje? Pse duhet të jetë ky qëllimi përfundimtar? Pse duhet të jetë ky qëllimi përfundimtar? Qëllimi përfundimtar për të gjithë, jo vetëm për disa njerëz në shërbes, për të gjithë. Më dëgjoni me kujdes. Sepse kur ju rriteni çdo ditë në dashuri për Jezusin, të gjitha këto gjërat e tjera do të zënë vendin e duhur. Por nuk funksionon anasjellta. Tani, dua t'ju tregoj një varg tek I cili të përqendroheni thellë, jo vetëm sot, por edhe në vazhdim. Përqendrohuni thellë. Është një varg që vërtet do t'ju ndryshojë jetën. Filipianëve 3:8. Dhe me të vërtet I konsideroj të gjitha këto një humbje, si asgjë, në krahasim me vlerën e lartë të njohjes së Jezus Krishtit. E vërteta është se mund të kaloni gjithë jetën duke shtjelluar këtë varg, vetëm një varg. Pse? Sepse derisa të mund të thoni I konsideroj të gjitha. Mund të thoni përsëri? Të gjitha. Çdo gjë, punën time, paratë e mia, gjërat që zotroj, edhe vetë jetën time. Të dashur, dita e vdekjes tuaj është caktuar në qiell dhe ju nuk mund ta ndryshoni dot. Më dëgjoni. Shqetësimi dhe ankthi juaj nuk do ta ndryshojë këtë. Është caktuar. Me njëherë, është vendosur, është një ditë që është shkruar në qiell. Dhe derisa të arrini atë thellësi të kuptuari, kur ta konsideroni humbje çdo gjë përfshirë edhe vetjetën, nuk e keni filluar dashurinë tuaj për Jezusin. Nëse ju vendosni çdo gjë tjetër nga njëra anë e peshores, përfshirë edhe jetën tuaj, edhe nga ana tjetër e peshores vendosni dashurinë për Jezusin, do të zbuloni se cila anë rëndon më shumë, nga cila anë anon peshorja. Derisa të vini në këtë pikë, nuk keni filluar të kuptoni se çfarë do të thotë që të jesh plotësisht I dashuruar me Jezusin. Më lejoni t'ju kërkoj të bëni diçka, mbyllini sytë vetëm një çast dhe bëjini vetes këtë pyetje. Cila është ajo gjë? Cila është ajo që unë e vlerësoj më shumë? Përfshirë edhe vetjetën. Tani hapini sytë. Përgjigja është e juaja, është mes jush edhe Perëndis, s'ka pse ta di njëri tjetër këtë. Por jam këtu për t'ju rrëfyer se në jetën time, jo gjithmonë e kam thënë këtë, apo e kam zbatuar, që gjithçka është asgjë që është kotësi në krahasim me dashurinë time për Jezusin. Nuk ka ndodhur gjithmonë kështu. Tani, disa prej nesh që janë në shërbes, më dëgjoni pak, disa prej nesh në shërbes, qoftë duke predikuar dhe vërtet ka shumë predikues që po na ndjekin nga mbar bota, qoftë duke predikuar, duke mësuar, apo duke shërbyer në çdo shërbes dhe 80% e kësaj bashkësie është e përfshirë në një lloj shërbese të caktuar. Faleminderit Zotit, ky është një vend I mrekullueshëm. Në çfarëdo shërbese që mund të jeni përfshirë. Ja se për çfarë dua që t'ju paralajmëroj.
Ne të gjithë jemi përfshirë dhe mua si predikues. Të gjithë jemi të cënueshëm nga tundimi për të ngatruar shërbesën me dashurin për Jezusin. Unë jam i bindur ndërsa po qëndroj përpara jush sot. Unë jam i bindur që Perëndis i intereson më shumë që fëmijët e tij ta duan atë, sesa ato që ata po bëjnë për të. Kuptoni që kur ju e doni atë, gjithsesi do të bëni çdo gjë që ai do që ju të bëni. Kuptoni që kur unë e dua Jezusin, më shumë sot se sa një ditë më përpara, më shumë se çdo gjë tjetër, kam zbuluar se kjo më ndihmon që të mendoj në këtë mënyrë. Sa i përhershëm është ai dhe sa e përkohshme është çdo gjë tjetër. Më lejoni të ndaloj pak këtu për një çast për të bërë një hetim apo një kontroll të realitetit, quajeni si të doni. Do t'ju tregoj sepse. Sepse unë e di që shumica e predikuesve, përfshirë dhe mua, priren të entuziazmohen edhe t'i bëjnë gjërat e vështira të duken të lehta. E dini si për çfarë po flas? Unë përpiqem që të mos bie në këtë kurth, përpiqem vërtet, por jam i sigurt që kam rënë në këtë kurth shumë herë. Por nëse mendoni se ju jeni të vetmit që tundoheni për t'i vendosur gjërat e tjera, apo njerëzit e tjerë përpara dashurisë për Jezusin, mendohuni sërish. Ju nuk jeni të vetmit. Ju nuk jeni të vetmit. Nuk jeni ju të vetmit. Dhe të dashur, kjo nuk është si një shëtitje në park. Kuptoni që dua të sigurohem që të mos shkoj kundër këshillës sime. Sepse kam lajme për ju. Nëse mendoni se po them se kjo është e lehtë, se kjo është si një shëtitje në park, atëherë më keni keq kuptuar vërtet. Sa më shumë që rritem në dashurinë time për Jezusin, aq më i madh bëhet tundimi për t'u shpërqendruar. Por mund të mendoni se e kundërta është e vërtet. Apo jo? Jo. Dikur e mendoja këtë. Mendoja se sa më shumë që ecja në dashurinë time për Jezusin, aq më i lehtë do të ishte tundimi. Jo, nuk është kështu. Sa më shumë që rritem në dashurinë time për Jezusin, aq më i vështirë, më i ashpër, më i madh është tundimi. Dhe lind pyetja. Si mund t'im posht këto tundime? Si mund t'im posht këto tundime? Si të arri të zgjedh rregullisht ta dua Jezusin çdo ditë më shumë se një ditë më përpara. Së pari më duhet ju them se ju nuk mund të rriteni në dashurinë tuaj për Jezusin thjesht duke grumbulluar informacione kryesore në lidhje me Jezusin. Nuk mund të rriteni në dashurinë tuaj për Jezusin duke kërkuar përvoja të reja shpirtërore njëra pas tjetrës. Nuk mund të rriteni në dashurinë për Jezusin vetëm duke dëgjuar predikime apo duke lexuar libra për Jezusin. Besojeni apo jo, dashuria për Jezusin fillon duke qenë të pakënaqur nga gjendja aktuale e dashurisë për Jezusin. Pikërisht këtu fillon. Nëse jeni të vetë kënaqur në gjendjen ku jeni, Perëndia ju ndihmoft, sepse askush tjetër nuk mundet. Ta duash dhe të rritesh në dashurinë për Jezusin fillon me një dëshirë të zjarrt për ta njohur, për ta përjetuar dhe për ta dashur atë më shumë se çdo gjë tjetër në jetë. Do t'ju tregoj pak për dëshirën e thellë të Palit dhe lutjen e tij për kishën në Efes, e njëjta kishë që më nxiti mua të bëja këtë seri mesazhesh. Tek Efesianëve kapitulli 3 vargu 18. Ai u shkruan atyre se lutja e tij për ta është që ata të jenë të aftë të kuptojnë gjersinë, gjatësinë dhe thellësinë e dashurisë së Krishtit për ta. A nuk është e habitshme që 20-30 vjet më vonë, po e njëjta kishë për të cilën po lutej Pali që ata të mund ta kuptonin dashurinë e Krishtit, sepse kur ju e kuptoni dashurinë e Krishtit do t'ia ktheni dashurinë atij, po e njëjta kishë 30 e ca vjet më vonë merr një letër nga Jezusi, i cili u thot atyre, por kam diçka kundër teje. Sepse dashurinë tënde të parë le,
sepse ata i kishin hequr syt nga dashuria për Jezusin. Derisa të vini në pikën kur të mos mburreni më për njohuritë tuaja biblike dhe t'i thërrisni atij duke i thënë Zot, dashuria ime për ty është për të ardhur keq. Zot, njohuritë e mia personale për ty janë kaq si përfaqësore. Zot, të kuptuarit tim për personin tënd është kaq i cekët. Zot, koha që kaloj me ty është kaq e njëanshme. Zot, dëshira ime për ty është vetëm që të më japësh ato që kërkoj. Zot, takimet e mia me ty janë të kufizuara vetëm kur un kam nevojë për ty. Zot, dashuria ime për ty asnjë afrohet dashurisë që ti ke për mua. Pikërisht këtu fillon një pakënaqësi e shenjtë, deri sa të vini në pikën ku jeni të pakënaqur me gjendjen aktuale në rritjen e dashurisë tuaj për Jezusin. Ende nuk keni filluar, dhe ky është lajmi i mirë, sepse keni mundësi që të filloni sot. Nëse shihni me qëllim dhe me kujdes jetën dhe shërbesën e çmuar toksore të Zotit ton, keni për të zbuluar se ai gjithmonë kishte dëshirë të ushqente mendjet tona me të vërtetën e tij, që ai gjithmonë dëshironte të ngrinte imagjinatën tonë në lartësi të reja, që ai gjithmonë dëshironte të hapte zemrat tona ndaj dashurisë së tij. Ai gjithmonë dëshironte që ne t'ia dorëzonim vullnetin ton qëllimit të tij. Ai dëshiron që të lejojmë shenjtërinë e tij, që të sfidoj mënyrën se si sillemi në jetën tonë. Derisa të vim në këtë pikë, te kjo pakënaqësi e shenjtë, do të vazhdojmë të mbetemi te mërzia jonë shpirtërore. Dhe asgjë nuk ka për ta kuruar këtë mërzi shpirtërore. Asnjë aktivitet, asnjë aktivizëm, asnjë libër, asnjë predikim, asnjë mësim, asnjë kënaqësi e mishit dhe gjërat që duam të bëjmë vetë, në fakt, nga këndvështrimi i madh, të gjitha këto e përkeqësojnë mërzin tonë shpirtërore. Pse? Sepse dëshira jonë më e thellë, mund të kënaqet vetëm me një dashuri më të thellë për Jezusin. Dhe pasi ta kemi bërë këtë, do të fillojmë ta duam atë me një intensitet më të madh çdo ditë. Le të mendojmë së bashku për këtë ndërsa filloj ta përfundoj. Perëndia e thiri Abrahamin që nga Uri i Kaldeasve të shkonte në Kanaan. Perëndia i tha atij: "Lër çdo gjë pas, sepse do të çoj drejt një të ardhmeje të pasigurt." Ajo që unë nuk dua të harroni është kjo, që Abrahami nuk kishte Bibël, nuk kishte ndonjë studim Bible ku të shkonte. Ai nuk kishte ndonjë grup shtëpie për studimin e Biblës. Ai nuk kishte një pastor. Ai nuk kishte miq të krishterë. Ai nuk kishte 2000 vjet histori krishtërimi. Abrahami vdiq 2000 vjet përpara Krishtit, por sërish Perëndia i dha privilegjin që ta shihte ditën e Krishtit në mënyrë profetike dhe të mbinatyrshme. Në fakt mendoj se Abrahami nuk dinte shumë gjëra për Perëndin, sepse paraardhësit e tij, njerëzit me të cilët jetoi, ishin adhurues idhujsh. Por sërish i besoi Perëndis. Ai i besoi atij. Dhe Perëndia i tha: "Lër çdo gjë dhe eja drejt një të ardhmeje të panjohur." Ai i besoi atij dhe ky është fillimi i dashurisë tuaj për Jezusin. Ti besojmë atij. Ti besojmë atij. Dhe jo vetëm në një apo në dy aspekte, por në çdo aspekt të jetës. Dhe pastaj ai filloi të rritej në dashurinë që kishte për Perëndin. Pyetja është: a jeni të gatshëm të hiqni dorë nga çdo gjë? E dëgjuat se çfarë thash? A e dëgjuat se çfarë thash? Më lejoni ta përsëris. A jeni të gatshëm? Nuk thash a jeni gati. Po shoh disa për ju të ngrirë. Çfarë ka në plan të bëj ky tani? A jeni të gatshëm? Në fakt një predikues dikur thoshte: a jeni të gatshëm që të bëheni gati? Abrahami ishte i gatshëm.
Dhe kur ai veproi mbi këtë gatishmëri, të merrte Isakun, birin e premtimit, Perëndia i tha: "Hej, unë ta dhash Isakun. Nuk e dua atë, por pash që gatishmëria jote është e vërtetë." Abrahami tha: "Ej, ai ma dha atë djalë. Ai mund të jetë ringjallja e parë në dhjatën e vjetër. A jeni të gatshëm? Mos e harroni kurr, që Perëndia ju ka dhënë çdo gjë që ju keni." Merrni frymë thellë bashkë me mua. Kjo është një dhuratë nga Perëndia, që ai na e ka dhënë të gjithëve ne. Edhe fryma që ne kemi është një dhuratë nga Perëndia. Bindja e Abrahamit lindi nga dashuria për Perëndin, duke i besuar plotësisht atij, dhe Perëndia e bekoi pafund atë. Nuk e di se çfarë po ju kërkon Perëndia që të jeni të gatshëm të dorëzoni. Unë nuk e di këtë. Kjo është mes jush dhe Perëndis, mirë? A është diçka e prekshme? A është një marrëdhënie që nuk është e duhura për ju? Nuk e di, është mes jush dhe Perëndis. Mos është ndoshta ushqyerja e ndonjë zemërimi që ju keni vite e vite që e mbani dhe refuzoni që t'ish në dorë prej tij? Ju e dini, është mes jush dhe Perëndis. Më lejoni ta mbyll me një histori. Frances Havergal vinte nga një familje shumë e pasur në Angli, dhe ajo ishte konvertuar plotësisht në Krishtin. Ajo shkroi himnin: "Merre jetën time dhe ajo le t'i përkushtohet Zotit." Fryma e shenjtë vazhdonte ta drejtonte te koleksioni i veçantë i bijuterive që kishte. Ju thash që ajo vinte nga një familje e kamur. Ajo kishte një kuti me bijuteri të çmuara, bijuteri shumë të bukura, bijuteri shumë të shtrenjta, dhe fryma e shenjtë e drejtonte aty. Këto po të pengojnë. Më në fund ajo u dorëzua dhe tha: "Mirë Zot." Ajo hoqi që aty disa prej tyre që kishin një vlerë sentimentale për familjen. Pjesën tjetër e vendosi në kuti dhe shkoi në zyrën e CMS-s, të shoqërisë misionare të kishës. Për ata që nuk e din, CMS-ja çoi ungjillin në Afrikë dhe në Azi. Dhe arsyeja sepse sot kemi një shumicë të madhe ungjilltarësh anglikan kudo nëpër botë dhe në Afrikë është për shkak të punës së CMS-s. Dhe ajo hyri në zyrën e CMS-s dhe i dorëzoi bijuteritë e saj të çmuara. Pastaj u kthye në shtëpi dhe menjëherë shkroi një strofë tjetër, strofën e fundit: "Merr arin edhe argjendin që kam. As një grim për të refuzuar nuk kam." Dhe kjo këngë ka bekuar me miliona njerëz në mbar botën.